Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Po vjen i ftohti polar në vend, meteorologia zbulon vendet dhe qytetet ku do të godasë vendin tonë. Këtë javë pritet të ndryshojnë kushtet meteorologjike në territorin shqiptar. Meteorologja Lajda Porja thotë se në fundjavë vendi, por edhe pjesa tjetër e rajonit, do të goditen nga i ftohti arktik me temperatura ekstremisht të ulta. Ka nisur me vranësira të dendura kjo javë në territorin shqiptar, duke bërë që gjithjava të jetë ndikimin e alternimeve dhe kthjellimeve të shkurtra dhe vranësirave të dendura. Sa i përket vlerave termike, zonat malore janë -3 deri -4 gradë dhe maksimalet jo më shumë se 13 apo 14 gradë Celsius. Pritet që fundjava të sjellë edhe motin e acartë, si pasojë motit arktik të godasë sërish rajonin, duke bërë që të kemi temperatura ekstremisht të ulta dhe rikthim të reshjeve të dëborës në një pjesë të mirë të territorit shqiptar, duke pushtuar të gjithë krainat malore të vendit. Vendet e rajonit deri të enten do të jenë në ndikimin e vranësirave të dendura. Ka pasur një rritje të temperaturave në krahasim me javën e shkuar, edhe Kosova do të goditet nga i ftohti arktik, e njëta situatë do të paraqitet edhe në Maqedoninë e Veriut. Kemi një javë të ndarë në dy pjesë, pjesa e parë e javës me një mot tipik të janarit dhe pjesa e dytë me një mot ekstremisht të ftohtë, thotë Porja, dhe i ftohti pritet të zbresë në Shqipërinë veriore, si në qytetin e Tropojës, Kukës, Dibër, Korçë e të tjerë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.